Uniformat blu të policisë të Tiranës arritën të zbardhin e ekzekutimin e biznesmenit Eduard Reçi. Ngjarja e ndodhur 10 ditë më parë në kryeqytet. Blu të Tiranës bën të ditur se kanë arrestuar dy persona vëllezër, ku njëri prej tyre është efektivi policisë dhe se vrasja ka dyshime të ketë ndodhur për motive prondësie. Siç deklaruan Uniformat blu, dy vëllezrit, oficeri i policisë 48 vjeçar dhe i vëllai 45 vjeçar, Shkëlqim dhe Florian Dukaj, u faktuan se kanë kryer ekzekutimin. Pasi fill pas ngjarjes, është ushtruar kontroll në ambientet e lokalit dhe banesës së tyre dhe në magazinin e lokalit janë gjetur dhe sekuestruar në cilësinë e provës materiale, një armë zjarri pjesërisht e dëmtuar, 6 objekte cilindrike të ngjashme me silenciatorët me përmasa të ndryshme, pjesë të mekanizmave të ndryshme që përdoren për silenciator, dy jelek antiplum dhe pajisje të ndryshme elektronike, të cilat dokumentojnë veprimtarinë dhe dinamikën e autorëve të dyshuar të kësaj ngjarje. Policia shton gjithashtu se nga veprimet hetimore të kryera ka rezultuar se biznesmeni Eduard Reçi po angazhohej për të ndërtuar një pallat, ndërtimi i cilit kërkonte bashkëpunimin dhe dakordsinë edhe të personave të tjerë, kufitare me pronën e viktimës. Ndër personat me të cilët ai kishte diskutuar lidhur me këtë problematik dhe ka pasur konflikte mbi pronësinë e truallit, janë edhe dy vëllezrit, të cilët tashmë janë vënë nën pranga. Shkëlqimi rezulton se është efektivi i policisë, por ende nuk dihet se cili ka qenë roli i tij në këtë ngjarje, qites apo organizator, për të cilën policia thot se po vijon hetimi në bashkëpunim me prokurorinë dhe gjykatën për të dokumentuar rolin e secilit prej tyre, apo edhe për të identifikuar ndonjë bashkëpunëtor tjetër. Biznesmeni Eduard Reçi u ekzekutua me një plumb në kokë rreth mesnatës së datës 13 nëntor, në afërsi të banesës së tij në kryeqytet.